Përshëndetje dhe mirë se erdhët me intervistën e vore në ekranin e servisit publik këtu në TV2. Këtë të diell do të bisedojmë për drejtsinë në vend, gjithsesi për raportin e fundit të disa organizatave joqeveritare ku janë numëruar rreth 11 lëndë të PSP-s të kthyer nga e parë në gjykim, për nevojën për të bërë vetting në gjyqësor dhe prokurori, si dhe për sigurinë e materialeve të përgjuara që ndodhen në kasafortet e godinës së PSP-s pas rrezikimit për të skuqur ata nga rrjeti i energjisë elektrike për shkak të mospagesës së faturave të energjetike. Në këtë temë më të hollësishëm do të bisedojmë me juristin Nasër Zyberi. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën në TV2. Mirë se gjeta dhe përshëndetje të shikuesit. Zotri Zyberi, se si e vlerësoni jo fillimisht kthimin e 11 lëndëve të PSP-s nga e parë në gjykim? Kthimi i lëndëve është çështje procedurale e rregulluar me ligjin për procedurë penale. Dhe është si pasoj e faktit që lëndët nga prokuroria speciale u bartën në prokurorinë e përgjithshme. Duhet që sërish të caktohen prokuror të autorizuar të cilët do t'i vazhdojnë lëndët në procedurën gjyqësore me autorizim tani të prokurorit publik Ilievski e jo të ish prokurorës speciale Janeva, një dhe e dyta, në bazë ligjit për procedurën penale, në qoftë se për një lëndë në një procedurë gjyqësore, mbi 90 ditë, nuk mbahet seancë gjyqësore, lënda kthehet nga fillimi. Dhe prandaj, shumica e këtyre rasteve, që në numër ju i përsëritat 11 gjithsejt, janë kthyer dhe janë bërë autorizime të reja, janë caktuar prokuror të ri të autorizuar, që në shumicën e rasteve janë ish prokurorët e prokurorisë speciale, por tani në cilësi të re, dhe procedura pra vazhdon nga e para, duke pas parasysh këto dy momente. Po, por për opinionin nuk është e logjikshme që për lëndë me indikacione aq të mëdha për krimet e kryera, të themi, të kemi fillime të reja në vend të vazhdimin e të njëjtave. Opinioni mund të që edhe mos të ketë të qartë këtë çështje, madje ka të drejtë që edhe mos të pajtohet, për arsye se opinioni pret rezultate tani, pa vonesë, por çështjet ligjore janë të tilla të cilat nuk lejojnë hapësirë për ndonjë veprim tjetër dhe gjykata është e detyruar që ta respekton procedurën ashtu të paraparë me ligj, ndërsa prokuroria speciale tani më dihet se nuk ekziston dhe prokurori i përgjithshëm është dash që të jep autorizime në emër të ti si prokuror i autorizuar për ndjekjen e kryerësve të eventual të veprave penale për të cilët janë ngritur procedura. A mendoni se rikthimi i lëndëve të PSP-s janë bërë për shkak të pasivitetit të gjykatës në të kaluarën? Në qoftë se bëhet një rrumbullaksim i gjithë asaj që doli nga përgjimet e paautorizuara, sigurisht që ndajmë opinione të njëjta edhe me ju, por edhe me opinionin më djerë, se rezultatet mungojnë, nuk janë ato që dëshiron opinioni që t'i ketë, dhe se është bërë shumë pak. Kjo që është bërë shumë pak më varet nga shumë faktor, nuk është një element në pyetje. Sigurisht që dominant është mungesa e vullnetit që të nxirën para drejtësisë personat e inkriminuar dhe të marrin dënimin e merituar. Mungesa e këtij vullneti në fillim ndikoi negativisht sidomos në bartjen e lëndëve nga prokuroria publike te prokuroria speciale. Mungesa e mjeteve financiare dhe ekipimi i prokurorisë speciale dhe pastaj bartja e këtyre proceseve në gjykatë të cilat po ashtu nuk tregun ndonjë vullnet të zellshëm për hecjen e procedurave në kohë ashtu siç dëshiron dhe pritej nga opinioni i gjerë. Edhe ish kryeministri Nikola Gruevski këtë javë shpëtoi nga lënda trajektoria pasi që gjykata konstatoi se është vjetërsuar lënda dhe madje shpenzime gjyqësore do t'i paguajë shteti. Çfarë mesazhi dërgohet me këtë? Këto sigurisht që janë mesazhe dëshpëruese se në vend më në fund do të sundoj
ligji dhe madje duket bizare që personi i cili u shëndrua në sinonim të kriminalitetit në vend, jo vetëm që lirohet nga ndjekja penale, po madje edhe shpenzimet detyrohet shteti që ti mbulon për procedurat e ndjekura. Bizarë është edhe fakti që për shkak të vjetërsimit të lëndës të mbyllet një nga rastet më të rënda që doli nga përgjimet, trajektoria, në të cilat përgjime ndëgjoheshin biseda për ndarje të përqindjeve në milion euro. Dhe një rast i këtill, kaq serioz, për indikacione se bëhet fjalë për kriminalitet jashtëzakonisht të rënd me 10 milion euro, të lejohet që të vjetërsohet dhe personi në fjalë dhe personat në fjalë të lirohen nga përgjegjësia. Me indikacione të qarta se këtu kemi të bëjmë me mungesë të vullnetit për përmbylljen e rastit. Disa herë kur është në pyetje konkretisht trajektoria ky rast pra, është shtyr procesi gjyqësor për shkak të mungesës së njërit nga palët në proces. Njëherë avokatët mbrojtës, njëherë mungesa e ekspertëve ligjor të cilët dështë ta furnizojnë gjykatën me ekspertizën e tyre, ndonjëherë gjykatësi apo porota dhe ndonjëherë madje edhe vetë prokurorët. Dhe në këtë mënyrë u zhagit kjo procedurë sa që erdhi deri te vjetërsimi. Por nuk është vetëm kjo. Në motivacionet të ngjashme, pra tërsisht parësyshme, që flasin për mungesë vullnetit për të përballë me drejtësinë, mund të njëjtin fat ta kenë edhe raste tjera. Këtu dishta të ndalemi. Do të thonë çfarë fati i pritet e lëndëve tjera të PSP-s në. Po zhagitja pra me tendencë që shpeshherë nuk ka justifikim ligjor, çon drejt një rreziku që edhe lëndë të tjera të mbyllen në të njëjtën mënyrë, respektivisht të ndërpritet ndjekja gjyqësore e tyre si rezultat i vjetërsimit. Sepse në bazë të kodit penal dihet që nëse kalon dy fishi i kohës së parapar për dënimin e një vepre penale, vjen deri te vjetërsimi absolut i ndjekjes penale. Tani nuk mundem pa ju pyetur zotëri Ziberi se edhe sa do të vonojë drejtësia në këtë vend. Unë jam, dhe të kisha thënë, pesimist se në vend mund të rivendoset drejtësia që nga momenti i zbulimit të ashtu quajtërës aferë zhvatje, kur u zbulua se subjekti i formuar enkas me liqë për të ndjekë kriminalitetin e organizuar në qarqet e larta politike, ish fut vetë në një aventur të tillë të korupcionit dhe kriminalitetit, dhe me këte, kam thënë disë herë, po e përsëris, e vrau edhe shpresën e fundit se në Maqedoni mund të vendosë drejtësia, se në Maqedoni mund të sundojë ligji. Prandaj, dëshpërimi është i thellë të gjithë qytetarët, përfshi edhe mu, se në Maqedoni mund të kemi gjyqësor të reformuar, gjyqësor që zbaton ligjin, dhe i çliruar nga dikimet politike dhe prandaj Maqedoninë në periudhën e ardhshme e presin sfida serioze që ta kthej besimin të qytetarët, por edhe të përmbush obligimet ndaj Unionit Evropian, Komisionit Evropian për reforma në gjyqësi. Përfaqësuesit tonë të politikës kohëve të fundit duke u thirrur në sinjalet e Brukselit sikur kanë filluar të ndryshojnë mendjen sa i përket për të bërë vetting në gjyqësor. A është koha e duhur për të bërë vetting të ne? Jo vetëm që është koha e duhur, unë mendoj se jemi vonuar. Pse? Maqedonia ka vërejtje serioze për funksionimin e gjyqësorit. Ju e dini se para ndrimit të pushtetit kështë një formulim nga raportet ndërkombëtare se drejtësia është e kapur, se shteti është i kapur, se nuk funksionon këtu ligji, nuk përballen kryesit e veprave penale me drejtësinë
dhe që atëherë u dashtë që Macedonia me ndrimin e pushtetit të zbaton një procedurë e cila do t'i vente në rikonfirmim, sepse vetingu nën kupton rikonfirmimin, pas një skenimi të çdo prokurori, çdo gjykatësi, çdo personi të involvuar, të merret vendimi se a i plotëson kriteret për të vazhduar të ushtrojë funksionin, apo i njëjti do të largohet nga sistemi i jurisprudencës. Nuk ka dyshime se vetingu është i domosdoshëm për gjyqësorin edhe për prokurorin. Vetëm edhe diçka. Mendoj se vetingu madje duhet të përfshi të gjithë sistemin e jurisprudencës, jo vetëm prokurorin dhe gjykatat, por vetingu në Macedoni duhet përfshi edhe institucionet mbikëqyrëse të këtyre di segmenteve, të këtyre di sektoreve. Në rënd parë, këshillin prokurorial dhe këshillin gjyqësor, të cilët është e qartë më se në të kaluarën nuk kanë ushtruar detyrën e tyre. Sepse në qoftë se ka defekte në prokurori, në cilin do rang të saj, përgjegjës në rënd parë është këshilli i prokurorëve, sepse konform ligjit për këshillin e prokurorëve, mbikëqyrje të punës ligjore të prokurorëve ushtron kjo institucion. Për punën ligjore të gjykatësve, përgjegjës është këshilli gjyqësor republikan. Dhe prandaj, vetingu duhet të filloj që nga institucionet më të larta, madje përfshi edhe gjykatën kushtetuese. Por si do të bëhet vetingu kur ne realisht nga ana tjetër kemi dhe nevojë për rritjen e numrit të gjykatësve të rinj cilësor, si do të bëhet, do plotësohet kjo zbrastirë? Edhe për këtë çështje ka zgjidhje, por mendoj se pushteti nuk merret seriozisht me reformën në gjyqësor. Sepse në qoftë se mund buxheti të dimensionohet për t'i plotësuar kërkesat në sferën sociale me 2/3 e gjithë buxhetit, do të duhej që të gjendeshin mjete që Akademia për Gjykatës dhe Prokuror të prodhonte kuadra të përgatitura në mënyrë permanente dhe kualitative, në mënyrë serike të pandërprerë. E jo një sesion të shpallet një herë në vit ose dy herë në vit për pranim të kandidatëve të mundshëm për prokuror dhe gjykatës, dhe nga një numër simbolik prej 30-40, herën e fundit është rrit dhe thuhet se është bërë nami, 60 kandidatë të ri janë pranuar. Në mënyrë permanente është dashtë që shteti të ndaj mjete, sepse kuptohet që kjo akademi kërkon mjete financiare, dhe të prodhoheshin kandidatë të mundshëm për prokurorët dhe gjykatës në mënyrë që mos të ballafaqohemi me situatën e ngjashme që ka Shqipëria, që në shumë gjykata këshillat gjykues nuk mund të kompletohen në mungesë të gjykatësve dhe prokurorëve si rezultat i vetingut dhe largimit të tyre nga funksioni. Macedonia po ta kapte seriozisht reformën në gjyqësor. Përveç ndryshimeve ligjore që i ka bërë dhe tani është nga rrumbullaksimi, ka mbet vetëm edhe ligji për prokurorin publike, që nuk i dihet fati ku. Që nuk i dihet fati, do duhej që paralelisht të bënte një reformë serioze edhe në ndryshime kadrovike, por njëkohësisht që ky proces të përcillej edhe me prodhimin e kuadrave të reja. A mendoni se mosmarrja e datës në samitin në Bruksel qëndron në prapavi pikërisht kjo punë e gjyqësorit tonë? Pa dyshim që gjyqësori është një nga plagat më serioze që Macedonia mund t'i merë në procesin reformues, por vetoja në franceze, mendoj se edhe pse mundohet që t'arsjetohet me mungesën e sjelljes e ligjit për prokurorin publike, është më tepër çështje politike e mbrendshme e Unionit Evropian, madje edhe e konsumit të mbrendshëm në Francë, se sa e mungesës së reformave. Për arsye se për kundër faktit të këtyre problemeve që i numëruam deri më tani, dhe që janë evidente, Unioni Evropian nuk mundi të sjellë vendim për shkak të vetës së Francës, e cila e mbështeti vetën e saj në kërkesën për të reformu Unionin Evropian nga brenda dhe sidomos procesin negociator me vendet kandidate. Dhe pritet që së shpejti Franca ta nxjerr platformën e vet
para Unionit Evropian, se si eshe ajo procesin negociator të reformuar me vendet aspirante. Zotri Zyberi, se dia e dini, godina e PSP-s rrezikohet të mbetet parim, pa energji elektrike, disa media ndezin dritën e kuqes se vjet në pikpyetje siguria e materialeve të përgjuara që ndodhen në kasafortët e PSP-s, mos ato vidhen ose dëmtohen. A duhet shqetësohemi për këtë gjë? Në qoftë se ndodh, kjo do të ishte me të vërtetë tragjike dhe do të ishte tragjiko-komike për arsye se si mund të arsyetohet shteti që nuk i mbulon faturat për mirëmbajtjen e objektit në të cilën rruhen dëshmi dhe materiale kaq të rëndësishme për indicjet të kryerësve të veprave penale, veprave serioze në të cilën është dëmtuar buxheti i shtetit me qindra milion euro. Pra, dëshë të tërsisht e papërgjeshme që të lejohet që objekti prokurorisë speciale të lehet në situatë që mund të dëmtoj këte proces të materialeve që janë deponuar atje. Dhe unë jam i bindu se sa do që të kemi klasë politike të papërgjeshme, deri të kjo nuk do të vjenë. Sepse kjo do të ishte indikacion i parë se edhe pushteti aktual ka bërë kompromise dhe ka marrëveshje në procesin e dëmtimit të këtyre materialeve dhe mos ngjirjen para drejtësisë të kryesëve të veprave penale. Dhe kjo automatikisht do t'i bënte përgjegjës për vepra penale edhe krerët aktual politik. Po dhe kërkush nuk e garanton se nesër ato, si hipotetikisht flasim nëse dalin ato materialet e përgjuara, se nuk do të publikohen gjatë fushatës zgjedhore, dhe ne jemi dëshmitarë dhe të... Publikimi është çështje tjetër dhe nuk është i lidhur drejt për drejt me materialet që janë deponuar në prokurorinë speciale. Ju e dini që shumë herët kanë filluar të litherohen materiale në trek, madje u shku deri atje sa që në Prilep në sheshin e këtij qyteti u liferuan materiale nga përgjimet e paautorizuara. Janë bërë edhe liferime tjera në përjetet sociale dhe publiku më tani e din. Dhe për këtë dihet që u dhiqen tani më procedura ligjore. Njëri është në para burgim një person i cili akuzohet për këtë, ndërsa ndaj tjetrit është ngrit procedurë. Por, dëmim edhe më i madh nga publikimi i këtyre materialeve, do t'ishtë në qofë se ata damtohen dhe nuk mund të shërben si dëshmi para gjykatave. Sepse kjo automatikisht do në thotë që të amnestohen personat për të cilët ekzistojnë këto indicje. E përmendën pak më parë se ligji PSP-s është i bllokuar dhe deri në këto momente nuk është që dihet fati i tij. Mirë, po a mendoni se në kuvent të paktën do të mund të miratohet propozim ligji për shërbimet e prokurorisë ku nevojitën vetëm 61 deputet dhe nga ana tjetër mundëson dhe rregullon transferimin e punësuarëve të mbetur të PSP-s, shlyerja e faturave dhe ruajtjen e të gjitha materialeve që i përmendëm pak më parë? Pa dyshim që gjitha ligjet e cilet nuk kërkojnë shumicë të kualifikuar, pra 2 të tretat e votave, qeveria aktuale mund t'i sjellë dhe mos ta vënë në pikpyetje pra sigurinë e materialeve të deponuara atje. Dhe kjo çështje duhet mbyllur sa më herët, sepse këtu lidhen pastaj edhe çështje tjera, edhe pagesa e rrogave të personave të cilët kanë marrë dhënje pune me prokurorin speciale, pra shlirja e obligimeve tjera, të cilat janë në funksion të funksionimit të këti shërbimi, që është në funksion të prokuroris publike tani, si prokuroria autorizuar për ndjekje në kryesve të këtyre veprave penale. Ndërsa sa i përket ligjit për prokurorin publike, i cili kërkon 2 tretat e votave. A mund presin drejtësi pa miratuar ligjin e prokurorisë publike? Po, përgjigje ime është definitive se po, ndryshimet e këti ligji nuk janë pengesë për zhvillimin e procedurave, në qenë nga momenti kur ish prokuroria speciale dhe leje që lëndët të bartën nga prokuroria speciale në prokurorin publike. Por, sigurisht që ndryshimet në ligjin për prokurorin publike do të ishin një
cualiteti ri në drejtim të rrumbullaksimit reformave në infrastrukturën ligjore të sistemit të jurisprudencës në vend. Por si të përfarcojmë nga ana tjetër efikasitetin e gjykatave? Dy kushte janë elementare. Përveç ekzistimit pra të infrastrukturës ligjore të reformuar, duhen dy çështje me urgjencë të ndërmerren. Ushtrimi i kontrollit mbi bartësit e funksioneve në sistemin e jurisprudencës përmes këtij instrumenti që tham të përgjegjësisë së vettingut dhe e dyta funksionimi i akademisë me kuadrat të reja të cilët do t'i plotësonin vendet e shprazura. Pa pastrimin e këtyre institucioneve nga gjykatës, prokuror, antarët këshillit prokurorial, antarët këshillit gjithësor, të cilët është evidente se nuk e ushtrojnë ose nuk e kanë ushtruar detyrën konform ligjit, se janë të ndikuar politikisht, se një pjesë janë edhe të korumpuar, se një pjesë e tyre me qëllim kanë zhagitur procedurat, se një pjesë e tyre pa janë në rrjetet të cilat janë të përjashtuara me ligj, duhet të përballen me sistemin e rivlerësimit të punës së tyre. Pa përgjegjësi nuk ka rend, pa përgjegjësi nuk ka rezultate. Ne nuk kemi ende shqirtim të përgjegjësisë të bartësve të funksioneve në sistemin e jurisprudencës. Ne u morëm gati 2 vite me çështjen se a do të suspendohet ish kryetari i Gjykatës Supreme apo jo. 2 vite nuk u arrit që të bindet Këshilli Gjyqësor se duhet ndërmerr diçka në këtë drejtim, edhe pse ishte e qartë se po ky person ndërmor 2 vendime jashtëzakonisht të dëmshme për drejtësinë. Lejoj që disa personat që ishin të akuzuar në nënhetime që të lirohen nga paraburgimi dhe të mundësohet ikja, dhe dyta, sjell një vendim në seancë plenare të Gjykatës Supreme ku devalvoheshin të gjitha vendimet e prokurorisë speciale për lëndë të cilat gjoja i ishin marrë pas 18 muajshit të paraparë me ligjin për prokurorinë speciale si afat për ngritjen e akt akuzave. Këto dy vendime i sollën dëm të jashtëzakonshëm drejtësisë në vend, ndërsa Këshilli Gjyqësor nuk gjente gatishmëri që të shqyrtohej mas. Derisa kemi kështu Këshill të prokurorëve, derisa kemi kështu Këshill të gjykatësve, nuk mund të ketë edhe drejtësi, nuk mund të ketë funksionim normal të sistemit juridik. Zotëri Zyperi, unë kaq pyetje pata për këtë intervistë, nëse keni diçka për të shtuar që nuk ju kam pyetur, urdhëroni. Faleminderit për mundësinë. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës jam vore në TV Modim. Të nderuar të rishikues, ne këtu e përmbyllim intervistën për këtë javë. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.